Tani edhe një herë. Dhe në fakt çfarë ndodh sikur audio përgjimi të jetë manipuluar? Po, ju them të dyja. Për deklaratën po ju them që është po përsërisht është një deklaratë e dëshpëruar e njeriu i cili refuzon. Është një lloj sfide. E njeriu i cili refuzon, s'është fare sfide ta them unë sepse. I cili refuzon t'ia përgjigje për dy çështje kryesore. Pse nuk zbaton standardin për një polic thjesht roje depon ersek për veten tënde, zoti ministri i brendshëm? Dhe e dyta, cili shqiptar mund të besojë që sakoi ti ministri i brendshëm? Do hetohesh ti sipas ligjit antimafia apo do hetohet vllajut që është demaskuar nga media me audio përgjim dhe me dëshmitar si kokë e trafikut drogës në Vlorë? Sa i përket audio përgjimit, po ta them është fare thjesht. Pasi bëri deklaratën, pasi përcaktoi 24 orë të para të daljes audio përgjimit linjën e tij politike, Edi Rama, Edi Rama e përcakton, ai përcakton që Elvis Roshi nuk është kriminal, ai përcakton që Armando Prenga është ka bërë gabime, që Arben Doka ka bërë gabime, përcaktoi, ai përcaktoi që Sajmir Tahiri është ylli dhe ministri shembullor, këtu përcaktoi këtë linjë, përcaktoi linjën që unë kam bërë në Surrel brenda 24 orëve dhe kjo del falso. Dhe natyrisht momenti që kjo është vendosur politikisht, kësaj do të shkojnë deri në fund. Dhe unë po të them që po. Është ne kemi të gjithë informacionet që ata që? Pas përcaktimit politik se si duhet të dalë rezultati po? I audio përgjimit, do ta nxjerrin audio përgjimin jo autentik apo të rrem, apo të paplot, apo të paverifikueshëm, pa kërcënsi ka do t'i gjejë një kapele. Pra, po them edhe po paraqykoni vendimin e audio përgjimit. Se kam paraqykuar, e ka para përcaktuar Edi Rama. Po them edhe këtë. Do të gjejnë një aktor dhe do thonë ka qenë ky, s'ka qenë Agron Xhafaj. Por pas kësaj do të ketë një surprizë të madhe. Po pse mos pretendojmë ne pas që ky është do të ketë një surprizë po të madhe. Për të justifikuar nëse është. Pas kësaj do të ketë një surprizë të madhe. Pas kujt? Pasi të bëjnë këtë lojën që sapo të thash, do të ketë një surprizë të madhe. Çto thotë të ketë surprizë të madhe? Do thotë që keni materiale të tjera? Po, Blendi nuk do të ishte surprizë. Nëse jo, po fly, unë e kuptoj që është surprizë sepse vjen andej nga nuk e pret. Kaq po them. Pasi ta shpallin të pavlefshëm audio përgjimin, pasi të nxjerrin dhe aktor të paguar për të thënë që s'është Agroni, kjo që po bënish deklaratë serioze zoti Basha, apo bëj... është në një shashk që hidhet vazhdimisht nëpër studio për të krijuar. Unë nuk hedh shashka. Po thoni që ka një surprizë për çështjen Xhafaj? Unë nuk hedh shashka. Për audio përgjimin? Nuk hedh shashka. Për çfarë ka një surprizë? Për këtë çështje kisha mendin edhe një herë. Jo, më kisha mendin shumë mirë. Është për këtë çështje. Thej për audio përgjimin, po them. E para, audio përgjimi është përcaktuar se çfarë linje politike do të vendoset. E ka përcaktuar Edi Rama 24 orë të para, ka thënë nuk është e vërtetë. Linja politike, po prokuroria ka linjë juridike, jo politike. Prokuroria ka paracaktuar me detyrim e përcaktim. Nuk ka pasur prokuroria mundësinë të vendosë ku do ta çojë audio përgjimin, si do t'i marrin monstrat kampionët e zërit Agron Xhafajt etj etj. Pra gjithçka është e paracaktuar. Dhe po të them. Nuk po të flas pa informacion. Po. Që audio përgjimi aty ku e kanë çuar, me mënyrën se si e kanë bërë, do dalin do thonë jo ishte kështu, jo po ishte ashtu dhe pas kësaj po të them edhe këtë tjetrën, do nxjerrin një person që do bëj si aktor, do bëj si aktor. Po dhe pas kësaj ju është skenar, dhe po ndërton një skenar. Skenari kanë ndërtuar ata. Por un po të them që ky skenar do t'i zhys më thellë në gropën që ka grumuar, sepse pas kësaj i pret një surprizë e madhe. Ç'është kjo surprizë e madhe? Surpriza e madhe është surprizë sepse vjen andej nga nuk e pret. Zoti Basha, po cila do të ishte mënyra që ju, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe njerëzit skeptik do ishin dakord pra do ta pranonin një po quaj ekzaminim të këtij audio përgjimi. Me çfarë metode ju do bindeshit? Nuk është çështje këtu që të bindemi ne, sepse nuk ka gjë për të bindur këtu. Po me që këtu ka një çështje për cilën palët kanë qendrime ndryshme. Nuk është çështje teknike. Si, nuk bëhet që kjo çështje të jetë besueshme. Fare, çështja është e besueshme. Si? Agron Xhafaj është i dënuar. Dënimi është fshehur. Ai është larguar me shpejtësi dhe në urgjencë në fshehtësi, vetëm pasi është botuar audio përgjimi dhe kjo në kuptimin e atë që marrin vesh njerëzit, është prova më e qartë, është ekspertiza më e qartë e audio përgjimit. Fakti që larguan me shpejtësi vetëm pasi u botua, pasi u publikua audio përgjimi, që vërteton që ai vazhdon trafikun e drogës në Vlorë, po? Katërcifrisht në kuptimin e njohjes problemit e dijenisë problemit e ka tejkaluar që është tejkaluar çështja e audio përgjimit. Është tejkaluar, dakord, pra po në qoftë se kemi gjithmonë, siç ndodh vazhdimisht një gjë të pabesueshme. Cila do ishte rruga po, që për ju do ishte rruga rrugë ligjore po flasim zoti Basha tani jo pabesueshme. Çfarë do ishte? A është Agron Xhafaj dënuar për drogë? Po, po, po. A është Agron Xhafaj ka qendruar asnjë ditë? Ai ka thënë po, po, këto janë të vërteta. A është Agroni dhe Fatmiri subjekti ligjit antimafia?
Po, mund t'jenë, duke të njofë ligjë. A duhet një person i dyshuar për trafik drogët merët në tim? Po, apo jo? Po. A është larguar ai për të shpëtuar hetimit? Nga Italia. Me njerë pas i është botuar audio përgjimi? Po, apo jo? Se di është larguar për këtë qështi. A, për qëfar? Do më thënë, rastisi... Unë po të bëjnë një pyetje tjetër. Unë po të bëjnë në anën ligjore, cila do ishte anën ligjore, zoti Basha, që do t'ju binte ju dhe tjerët që kjo analizë është e vërtet. Pra që e besushme, ju e vërtet. Të sjedhë ekspertët tanë ligjor të ta thonë. Unë t'isë më këthirë për ekspertë ligjor. Po, do më thënë, ka një mënyrë që mund të vërtetoj që t'ishte e pranushme për gjitha palë. Naturisht që po. Pra që të mendoj që verdikti që dojë ebe kjo, apo a i t'ishte i pranushme për gjitha palë. Por kjo është e te kaluar. Pse? Sepse është vënë levizje një skenar që ju a thash. Dhe ju jeni i bindur që të ndodhe kjo skenar? Skenari po ndodhë tashme. Dhe është shpresa atyre vetme për të blerë kohë, se gjithë tjetër nuk vendon. Po sikur ata të dalin dhe të thonë, apo të mendojnë, zoti Basha, që ky skenar që po thoni ju, në fakt ka qenë skenari që ka përdorur opozita për të sajuar një audio përgjim, se dhe këta mund, dhe PSE mund të thotë të njëjtën gjë. Sa kuptova që fatë. Pra mund të dalë dhe të thotë, a i skenar që paralemirë zoti Basha, në fakt është skenari se si ka ndodhur, si është montuar audio përgjim. A, do më thënë që une kam quar Agron Gjafa në Itali, jo, ju keni quar një aktor, keni bërë një montuar një audio përgjim, pra, si pas tyre. Po pra, këtë do thonë. Dhe pas kësa e prejti një surprize madhe, thash. Surprize madhe? Surprize madhe. A nuk është surprize, në qofë se... Surprize është kur vjena ndenga nuk e prejtë. T'ju bëj një pyetje se duket, a keni ju, zoti Basha, përgjime, dokumenta, të shkruara, të film, apo me zë, që lidhen me aferat tjera të qeverisës e të njerëzve të pushtetëshëm? Si që thash, kur në pyetet më përpara, ne jemi marim për ditë, 24 orë në ditë, denoncime nga qytetarët